Përfaqësuesit e Luginës së Preshevës se kanë mirë pritur deklaratën e përbashkët të dy ministrave të jashtëm të Kosovës së Shqipërisë, të cilët akuzojnë Serbinë për spastrim etnik të shqiptarëve në Luginë. Sipas përfaqësuesve në Bujanot se Preshevë, angazhimi diplomatik nga Kosova Shqipëria duhet të jetë i vazhdueshëm për të ndalë fshirjen e shqiptarëve nga regjistrat civil. Deklarata e përbashkët e dy ministrave të punëve të jashtme të Shqipërisë dhe Kosovës rreth temës së pasivizimit të adresave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës vlerësohet të rëndësi së veçantë nga përfaqësuesit politik dhe institucional të shqiptarëve në këtë zonë. Është me rëndësi të veçantë, sidomos për nevojën e sensibilizimit të kësaj problematike të bashkësia ndërkombëtare të mekanizmat ndërkombëtar, të cilat mendoj si janë të vetmit që mund të ndalojnë këtë proces duke bërë një trysni të Republikës së Serbisë. Duhet ta ndajmë një gjë, që Serbia atë që tutje nuk besoj që do të vrasë shqiptarët e Preshevës apo do të burgos, po gjithmonë do të gjejë mjete alternative administrative për të shpopullu e për të defaktorizuar shqiptarët në Luginë e Preshevës. Ka qenë momenti i fundit i një reagimi institucional nga Republika Shqipërisë dhe Republika Kosovës, është nëse i mirë se ardhur dhe është momenti i fundit për një koordinim më të thellë të faktorit politik shqiptar në Luginë e Preshevës me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Shqipërisë dhe të Kosovës. Pasivizimi adresave të shqiptarëve ndër përfaqësuesit e shqiptarëve në Luginë vlerësohet si proces përmes së cilit Serbia po tenton të legalizojë gjendjen e zhvendosjes së shqiptarëve në vitin 1998, ashtu që përfundimisht të realizojë idenë pastrimit etnik dhe ndryshimin e strukturës etnike të këtij rajoni në dëm të shqiptarëve.